Rruga drejt një qëllimi të madh është e gjatë dhe e vështirë. Niset me hapat e vegjël, por të sigurt. Për gjatë rrugëtimit, pusqeshjet që dalin nga zemra janë vetëm për ata që gjithmonë na mbështesin. Ky fluturim bëhet vetëm me ata që u beson. Tre Farm, për shëndetin tuaj.